Kjo video e betimit të pjestarve të ushtrisë qilirimtare të Kosovës është shfaqur në seancën gjyqësore ndaj ishkrerve të UÇK-së në Hagë. Ky material ishte përgatitur nga gazetari atëhershëm Nohi Bytyçi, i cili të martën nisi dëshminë e tij në këtë proces. Ai u pyet për persona që ishin në betimin solemn të realizuar në qershor të vitit 1998, derisa aty u lëshuan edhe video të tjera të marra nga reportazhet që Bytyçi kishte përgatitur gjatë luftës. Kjo dhe video të tjera ku dëgjohen Hashim Thaçi e Jakup Krasniqi u pranuan si prova materiale, ashtu si kurse një pjesë e librit të tij, ndonsa ai tha se aty kishte shfaqur opinionet e tij. Opinionet e mia, kujtimet e mia, dhe nuk dua që as prokuroria, as kush ti shtrembroj ato, as ti shërbej për të akuzuar drejtuesit e ushtrisë qendrore të Kosovës. Ai tuti është shprehur se UÇK-ja nuk ishte hierarki strikte dhe se nuk ishte sigurse ushtrit e tjera. Për ta dëshmuar deklarimin e tij, Bytyçi mori disa shembuj nga zona e luftës, sidomos në rajonin e Dugagjinit. Kam shkuar bashkë me zotin Thaçi, i cili ka qenë përgjegjës për informim, por ushtarët që kanë qenë në komandën e zotit Ramush Haradinaj nuk më kanë lejuar që të bëj filmime bashkë me kameramanin tim Abazekën. Po ashtu edhe në Zatriç të Rahovecit kam shkuar që të xhiroj, dhe komandanti lokal Idris Behapi, edhe pse ka qenë i pranishëm zoti Hashim Thaçi, nuk ka lejuar që të filmoj. Kjo dëshmon se vërtet nuk ka pasur ndonjë hierarki strikte në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Prokuroria shfaqi për to edhe disa shkrime të medjave ndërkombëtare që gjatë vitit 1998 kishin shkruar se UÇK-ja kishte marrë në kontroll një minier të thëngjillit në fshatin Bardhi Madh dhe se kishin marrë pengë 9 minator serb. Dokumentet që u prezentua këtu për njësi përfasore në Bardhë të Madhë nuk më është prezentuar deri në këtë moment mu gjatë biseda me prokurorin Madhë. Kjo është një provokim i papranueshëm për mua që të qesë në lejthitje këtu para trupit gjykuës dhe para opinionit. Gjatë kësaj seance, prokuroria shfaqi edhe një intervistë të Samil Ushtakut, të dhënë atë kohë ku kishte thënë se përveç oficerve, ushtarve të policisë serbe, janë vrarë edhe bashkëpunëtorë të Serbisë. Dëshmia e Bytyçi do të vazhdojë edhe gjatë së martës me pyetjet e prokurorit e pastaj me pyetjet e avokatëve mbrojtës.